Ka përmen hoxha nga pejgamberi alayhi salatu vesselam nga Umar ibn Abdul Malik thot se Aliu radhiyallahu an e ka ndëgju një khutbe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë se Allahu xhallahu ala ka thënë wa izzati wa jalali, pasha madhrin time dhe pasha lartësin time. Allahu xhallahu hadith qudsi. Wa irtifai fawqa arshi, pasha ngritjen time dhe qëndrimin tim mbi arsh. Ma min ehli qaryatin wala baytin wala rajulin bi badiyatin ka كانوا على ما كرهت من معصيتي فتحولوا عنها الى ما احببت من طاعتي الا تحولت لهم عما يكرهون من عذابي. كاثن الله جل وعلا باشا مدرين تيمه باشا لارتسين تيمه باشا چندريمين تيم بي ارش نو كان دو ني قيتت apo ndo nje fshat apo ndo nje shoqri te cilat gjenden me nje gjendje qe une e urrej edhe ata e din se kur qen me nje gjendje qe une e urrej jan kërcnum me zjarr dhe me dënim timin. Mirë, po nëse e ndryshojnë gjendjen, betohem në këto cilësit e mia, se edhe unë e ndryshoj raportin tim mata. Sepse Allahu Gjellewala nuk e ka kriju ropë mi dënue, i ka kriju mi mëshirue. Allahu Gjellewala i ka kriju ropë të ti mi mëshirue. Mirë, po ata e meritojnë dënimin. Andaj, nëse na e ndryshojnë gjendjen, Allahu e ndryshon gjendjen. Dhe është betu Allahu te bareke o teala. Është betu Allahu Gjellewala. Andaj, kjo është se është betu Allahu te bareke o teala në qenjen e ti dhe në ata se qëndron mbi arshin e tina.